Ka shqetësime në Turqi për përdorimin e raketave interkontinentale nga ana e Rusisë, apo e shohin thjesht si një mjet presioni që po bën Rusia në këtë moment, siç e tha edhe Michael Waltz, tranzicionit të administratave amerikane nga Biden tek Trump? Po, në fakt, për sa të gjithë bota po kalon në tranzicion, po ashtu edhe NATO, po ashtu edhe Bashkimi Evropian, po të thuash shumë vendet e botës janë një kohë tranzicioni. Turqia, vetë presidenti Erdogan, po ashtu edhe ministri punëve të jashtëm, vazhdimisht kanë shprehur shqetësimet e tyre që me ardhjen e ushtarëve korean, të Koreas Veriut në Rusi dhe Ukrainë, po ashtu edhe pas lejes që Trumpi, që me falni Biden i dha leje Zelenskit të përdori armët në brenda e territorit të Rusisë, armët e Amerikës. Turqia ka shprehur me deklaratat e një pasnjëshme, kanë shprehur shqetësimet e saj, por tashmë siç duket e gjithë këto manevra në fushën e luftës, po të thuash, janë për presion dhe sidomos në një kohë tranzicioni që kemi tashmë gati edhe 2 muaj pa 5 ditë që të ndrojnë edhe administrata e Amerikës, administrati presidenti amerikan, gjithsesi Turqia mundon të jetë zjarrfikëse të paktën edhe me pronësimet zyrtare, por edhe nga ana diplomatike, qoftë në lidhje me Washingtonin, po ashtu edhe me Moskën, lidhjet, bisedat telefonike vazhdojnë të jenë, biles dje pasi u bë ditur, pra dje që tashmë rutet dhe tjetë në Ankara ditën e hënë. Vladimir Putini ka bërë një telefonat kolegu të ti Erdogan, ku kanë folur gjatë për shumë qeshtje, ku në fakt përëncime zyrtare për këtë telefonat janë shkëmbimet ekonomike mes Rusisë dhe Turqisë, po ashtu edhe problemet rajonale. Por, duket pra se ka nisur një diskutim intensiv për të dhënë fund luftës një mision paqeje. Rute që shkon takon presidentin Trump, pasi ka bërë një tur në fakt në Gjermani, në Angli dhe në vëndet të tjera, më pas vjenë në Turqi, në Greqi. Biseda telefonike, pra, Turqia me sa duket po kthehet tashmë aty ku e nisi 2 vjetë më parë në rolin negociator mes Rusisë dhe Perëndimit, se duke se tashmë është më shumë se sa Ukraina. Po, Esmeralda, në fakt Turqia që ditët e para të kësaj qeshtje ka qenë roli negociues, se ka qenë tavolina e rrumbullakët për të dy anët, qoftë Ukraina, qoftë Kiev apo të Moskës, qoftë Washington apo të Moskës, por siç dihet asnjë rezultat konkret, edhe pse me marrëveshjen e arriti të bëjë shumë marrëveshjen për drithërin, për eksportime, transportime të drithave të tjera, ka arriti të bëjë, por gjithsesi nuk ka arriti të luaj atë rolin që me dë vërtet Turqia të ishim ndosha para 30-20 vite të taluën të edhe shumë më mirë, por tashmë nuk ka arriti, por është edhe një gjë, një shkak tjetër që Turqinë në fakt në këtë vatër e luftë e banë shumë të fort dhe e banë, më tasë, quaj unë kryen negociatore e të dy anëve, sepse, si shdihet, Turqia ka marveshen e Mondrës, ka dhe ngushticën e Dardaneleve dhe ngushticën e Bosforit, ku asnjë anije, si pas marveshjes Mondrës, neni i 15, është që nëse dy shtete, qoftë komshitë të Turqisë apo jo, të cilet janë në një konflikt dhe transportimi i anijeve luftarake apo e armëve, Turqia e ka të drejten të mos i lejoj të kaloj për ngushtica nga Mesdheu për të dalë në detë të zi, dhe për këtë arsye, normalisht që Turqia këtë gjatë të tashmë gati për bohan 3 vjetë në luftë në Ukrajina, ashtu, kjo ka qenë strikt e qoftë në transportimin e armëve amerikane, apo edhe rusë, apo edhe anijet detare luftarake rusë që janë me zdhe dhe me gjërë në Atlantika, ne nuk i ka lejuar të futen për Bosfor, po ashtu edhe amerikanet, por nësë do të thënë edhe kjo është me erda që Rusia ende nuk i ka shpallur zyrtarisht një luftë, një shteti që është në NATO, apo NATO, se nuk i ka edhe pse tensionet, provokimet janë të një pasnjëshme, si që pa me dhe dje përshemë në televizionet ruse,
po e gjithë Europa u trondit shumë që për 15 minuta Berlini dhe shkatërohet, po ashtë për 20 minuta Parisi dhe Londra, dhe më thanë të janë tensione, në është ta janë edhe levizjet e fundit para një paqe, të pakten, ose që duhet ta mendojmë edhe me shpresë që të kemi një paqe, por Turqia ka qenë shumë strikte dhe me këto kushte dhe telefonata e djeshme në fakt e Putinit me Erdoganin ka qenë që Turqia të mbroj pozicionin e saj dhe mos të jetë, mos të lejoj, dhe më thanë në Amerikës apo gjë një